Luna erdi në jetë. A e uroi Arbana Osmani çiftin? Ditën e sot me erdi në jetë Luna Marie Eli, vajza e Kjarës e Luizit, çifti publikoi një foto të bebushës duke zbuluar vetëm dorën dhe pak buzën e saj. Postimi u mbush me komente dhe urimi që morën shumë pëlqime duke kaluar afër shifrën e 200.000. Ndër urimet që ra më së shumti në sy ka qenë dhe i Arbana Osmanit, ish moderatore së Big Brother VIP Albania. Me jetë gjatë të lumtur Luna bashkë me ju shkruan Arbana, e cila duket se tashmë ka bërë tag të dy personazhet e njohur. Me sa duket raporti saj me çiftin Eli është i mirë dhe nuk ka asnjë hatërmbetje.